Hapja e kanalizimeve në disa prej rrugët kryesore në kryeqytet nga kompani private është kthyer në një shqetësim real jo vetëm për këmbësorët, por më shumë për drejtuesit e makinave, të cilët ankohen se këto ndërhyrje të papërfunduara dëmtojnë rënd mjetet e tyre. Krah cilësisë së dobët të punimeve dhe gjendjes së amortizuar të rrugëve, tashmë tablosi shtohen edhe kanalizimet e hapura, të cilat shkaktojnë jo pak probleme. Drejtuesit të ndryshëm mjetesh shprehen të indignuar për kanalin 7 se këto ndërhyrje janë të patolerueshme, pasi dëmtojnë rënd automjetet. Sa të duash dëmtone? Del në stacion Klan, thot nuk do lejojmë me. Kur vjen puna, për ditë e për orë hapen kanale. Ku të vesh, kujt i thuash, kujt ankohesh? Hapen kanale në çdo cep, do t'i mbyllim, thon. Sa dëmtojnë? Paka shumë, një 30% bojer. Të shi në dore ka bashkia. Shumë. Jashtë masë, bile. Ato dëmtojnë, jo vetëm mjedhin, por dhe në rase dikush kalon. Në momentin që në duhet frenoj, s'frenoj do. Shumë. 50%. Duhet se janë shumë e vonesë, bile. Erdhi pranë vera, po vje vera, po qelbemi. Do jetë dhe problem për shëndetin. Po si se ndërën, dëmton goma. Si se të vje, një gje, pashkoja shtetit, ta hapë që i gjeti dhe mos ta regullo, që të bëjnë edhe? Nga një vëzhgimi kamerës kanalit 7 rezulton se dy rrugët që të çojnë në bulevardin Bajram Curi janë dëmtuar rënd për shkak të punimeve që kompanitë private po kryen për shtrimin e linjave të telekomunikimit, ndërkohë që edhe rruga pranë prokurorisë së Tiranës ofron të njëjtën panoramë. Institucioni që ka dhënë autorizimin për instalimin e kabllove në tokë ka parë të udhës që të jenë pikërisht rrugët vendet e duhura për t'i hapur me rreth 40 cm, ndërsa kompanitë private realizojnë qëllimin e tyre, rrugët në të cilat është ndërhyrë mbeten në gjendje të miruar, koston e së cilës e paguajnë vetëm qytetarët.